Përshëndetje shikues të ndëruar, jeni me edicionin e lajmeve të orës 13:00 në RTK. Sot besimtarët muslimanë në Kosovë po kremtojnë Kurban Bajramin. Manifestimi qendror është mbajtur në xhamin e madhe në Prishtinë. Kreu i Bashkisë Islame të Kosovës, Miftiu Naim Tërnava, tha se kjo ditë na rikujton sakrificën, solidaritetin, ndihmën e humanitetin ndaj njerëzve që ka nevojë. Sot është ditë feste. Feston bota mbarë. Këtë fest e karakterizojnë edhe dy ibadete, rituale që edhe më janë ngritin vlerën kësaj feste. Islami fe hyjnore nuk thret për luftë, për përpaqe, është kundër gjakderdhjes, vrasjeve, torturave, dhunimeve, shkatërrimit të infrastrukturës që njerëzit me mund e kanë ngritur për të bërë një jetë sa më të qetë, më të lumtur. Është e padrejtë që popujve të ndryshëm shteteve të ndryshme t'ju imponohet lufta e cila shkakton vrasje, shkatrime. Njeriu ka mundësi që të gjykojë drejt dhe të shtrojë para vetës rrugën e miqësisë e vëllazërisë mes popujve, shteteve të ndryshme, pavarësisht pozitës, racës, gjuhës dhe potencialit që posedon ai popull. Zyrtarë të institucioneve të vendit, partive politike dhe përfaqësuesit ndërkombëtar në Kosovë kanë uruar besimtarët musliman me rastin e festës së Kurban Bajramit. Presidenti Avjosa Osmani ka shkruar se festat si kjo mbajnë gjallë jo vetëm shpresën, por edhe shpirtin solidar për t'i mbështetur njerëzit në nevojë në këtë kohë sfiduese. Kryeministri Albin Kurti uroi që kjo festë të sjellë paqe e lumturi në zemrën e secilit e solidaritetit të jetë udhërrëfyes i përhershëm. Kryetari i Kuvendit Blau Konjuca, duke uruar Kurban Bajramin, tha se kjo festë është një rast i veçantë për të reflektuar mbi vlerat e larta të flijimit, shërbimit dhe mëshurisë, bamirësisë dhe për të ndihmuar ata që kanë më pak. Djekim në vazhdim deklaratat e kryeparlamentarit Blau Konjuca dhe kryetarit të Partisë Demokratike të Kosovës gjatë vizitës që i bën Bashkisë Islame të Kosovës. Është shumë e rëndësishme sepse na kujton lidhjen e ngritjen shpirtënore të njerëzit, lidhjen e njerëzit me Krijuesin, me Zotin ton, e po ashtu edhe sakrificën e nevojshme në mënyrë që të arrihet besimi i sinqert e besimi i vërtet. Populli ynë ka kaluar në për shumë shtirësi, në për udhkryqe të rrezikshme, të cilat nuk kanë qenë as pak të leta, por populli ynë gjithmonë ka qenë në gjendje që të ruaj besimin e sinqert e besimin e vërtet. Dhe për këtë shkon edhe një falënderim i veçantë për Bashkësinë Islame të Kosovës. Është një nga ditët e mëdha dhe ditët e veçanta kur ne mendojmë edhe më shumë se son ditët e zakonshme për bamirësinë, për solidaritetin, por edhe për sakrificën, sepse janë këto simbolikat kësaj feste. Në këtë ditë padyshim që mendojmë për ata që kanë nevojë për t'u gjetur pranë, mendojmë për njerëzit e mirë të vendit tonë të cilët nuk i kanë të afërmit e tyre afër vetës. I urojmë njërë të veçantë familjet e dëshmorëve, familjet e martirëve, por dhe familjet e Kosovës të cilët nuk i kanë të afërmit e tyre. Në këtë ditë padyshim që mendjen e kemi edhe tek udhëhecit e ushtrisë lirimtare të Kosovës që përmbahen në gjykatën speciale, të cilët shfrytëzojmë rastin të urojmë këtë festë nga larg, duke shpresuar se shpejt do t'i kemi në mesin tonë. Edhe përfaqësuesit e Kishës Katolike dhe të IPSHKV-s nga Prizreni e Prishtina ishën për të shprehur urime për Kurban Bajram në Bashkësinë Islame të Kosovës. Don Lush Gjergji në emër të IPSHKV-t tim Zot Dot Gjergji uroi krerët e bikut dhe të gjithë besimtarët musliman duke apeluar për unitet e vëllazëri. Të përforcohet sa më tepër bashkimi, afrimi, takimi, vëllazëria e gjithë mbashkë, sidomos kërkimi i vlerave dhe virtyteve për të cilat kemi nevojë më tepër se kur. Dhash Zoti që këto festa të na ndihmojnë që të vetëdijsohemi dhe të përcaktohemi për vlera dhe për virtyte. Me ndihmën e Zotit dhe me vëllazërinë tonë gjithë shqiptare, arrim që të jemi së bashku dhe të jemi një në porosien që e ka dhënë kreu i Bashkisë Islame, theksohet mbi të gjitha bashkëpunimi, uniteti, vëllazëria, janë elemente pa të cilat nuk mund të shkojmë përpara.
votimin e rezolutës dy ditë më parë në Parlamentin Evropian, e cila bën thirrje për njohjen reciproke ndërmjet Kosovës e Serbisë. Raportuesja për Kosovën Viola von Kremon e vlerëson shumë pozitive. Ajo në intervistën dhe në lajmet e fundit në RTK tha se janë krenar që kanë bërë një veprim të tillë. Kremon shpreson që deri në fund të vitit të ketë lëvizje pa viza. Në fakt nuk është hera parë në raportin e Kosovës, por është për herë të parë në raportin për Serbinë. Pra ka një revolucion të vogël dhe jemi shumë krenar që kemi arritur ta bëjmë këtë në të dyja raportet dhe kjo po çon një sinjal. Unë do ta citoja kancelarin ton që ka thënë se kemi thënë atë që është qartë. Pra nuk është kompromis, ajo që po kërkojmë, që po orientohemi, është njëja ndërsjellë, pra si rezultati një procesi të jetë të gjatë, të jetë të mundueshëm. Dialogu i udhëhequr nga BE-ja, gjithsesi, por të gjithë dimë, të gjithë shpresojmë që zgjidhja të jetë më hershme se sa më vonuar dhe pastaj të vazhdojmë me integrimin evropian pas përfundimit të këtij dialogu. Deputeti i lëvizjes vetëvendosje Adnan Rustemi thot se reciprociteti i vendosur së fundmi për letër njoftime ndaj Serbisë do të forcojë pozitën e Kosovës në dialog. Ai thekson se për sa kohë që Serbia nuk i njeh dokumentet e Kosovës, nuk mund të njehen as dokumentet e Serbisë. Kjo është një vendim i drejtë, i pritshëm. Reciprociteti është parim i të drejtë ndërkombëtare dhe një parim që karakterizon raportet në mes shteteve. Do më dhënë ashtë më tepër për lëvizjen vetëvendosje që në vazhdimësi e ka thënë që reciprociteti do tjetë principi thelbësor i çfarë do raporti me Serbinë, por dhe me shtetit tjera natyrisht. Konsideroj që është vendimi drejt, është në mbrojtje të kushtetueshmërisë, të rendit ton ligjore kushtetues, përveç edhe në mbrojtje të interesave të Kosovës, nuk mund të pritej ndryshe nga qeveria e Kosovës që e ka këtë përgjegjësi. Natyrisht, për sa kohë, shteti serb, Serbia, nuk njeh dokumentet e Kosovës, natyrisht që nuk mund të njehen as dokumentet e Republikës Serbisë. Ministria Shëndetësisë bazuar në të dhënat e Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike njofton se gjatë 24 orëve të fundit 3 persona kanë vdekur si pasojë COVID-19. Në njoftim thuhet se nga 1285 testime, 397 persona ka rezultuar pozitiv, ndërka që janë shëruar 167 qytetarë. Gjatë 24 orëve të fundit janë dhënë 128 vaksina kundër COVID-19. Aktualisht në vendin tonë janë 2087 raste aktive. Në fshatin Glarev të Klinës ka ndodhur një aksident trafiku ku disa persona janë lënduar. Sipas dëshmitarëve, në këtë aksident ka edhe dëme të mëdha materiale, ndërkaq policia ka dalë në vendin e ngjarjes dhe është duke hetuar rastin se si ka ndodhur kjo aksident. Ndjekim në vazhdim pamjet nga vendi i ngjarjes të realizuara nga kolegu Bashkim Vishaj. Ministria e Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë ka njoftuar se çmimi i naftës do të jetë më i ulët për 2 cent, kurse i benzinës me 3 cent gjatë 24 orëve të ardhshme. Ministria njofton se deri të dielën në orën 10, çmimi maksimal i lejuar i produktit dizel është 1.76 euro për litër, ndërka që çmimi maksimal i lejuar i produktit benzin është 1.69 euro. Çmimi maksimal i lejuar i gazit është 78 cent për litër. I nxehti që ishte përpëthuaj se 2 javë është larguar, derisa temperaturat kanë pësuar rënje deri në 5 gradë. Me gjithat nga Instituti Hidrometeorologjik i Kosovës, thonë se vera do të jetë sërish e nxehtë. Si pasoje të nxehtit afrikan, këto ditë në vendin tonë janë shënuar temperatura të larta që kanë zgjatur rreth 14 ditë. Temperatura maksimale ka qenë 34 gradë Celsius, por që si pas Institutit Hidrometeorologjik të Kosovës, do të kemi ndryshim të motit dhe rënje të temperaturave. Ekstrem rrezik që në vendet kufizuara të ketë edhe rreshje breshëri si pasojë këtyre ndryshimeve enorme që po ndodhin në troposferë. Do të kemi rënje në fushat termike, temperatura do të ulen për 8 deri në 10 apo dikon 14 gradë Celsius nga dita e premte.
Për këtë verë, meteorologët paralajmërojnë se do të ketë më shumë orë me diell dhe temperatura të larta. Një autokolon që mban trupin e ish-kryeministrit japonez Shinzo Abe ka mbërritur në shtëpinë e tij në Tokyo. Ish-kryeministri i Japonisë Shinzo Abe u qellua për vdekje derisa flisnin në një aktivitet të fushatës politike të premten në mëngjes në qytetin jugor të Nara. Tërsa një makinë që mbante trupin e Abe së mbëriti në rezidencën e tij në Tokyo, antarët e Partisë së Liberale Demokratike në pushtet, të veshur me të zeza, u rreshtuan për të bërë nderimet e tyre. Sipas raporteve të mediave lokale, një vigjilje nate do të bëhet të hënën dhe varrimi i Abe do të bëhet të martën. Abe ishte kryeministri më e gjatë i Japonisë dhe vdekja e tij në moshën 67 vjeçare ka trënditur thellësisht një vend ku krimi me armë është shumë i rrallë. Kryeministri Fumio Kishida tha se ai ishte thjesht pa fjalë, duke u zotuar se demokracia e Japonisë nuk do t'i dorëzohej kurrë dhunës. Ai tha se fushata zgjedhore do të vazhdojë të shtunën me masa të forta sigurie, ndërsa votimi së dielës do të vazhdojë ende. Policia po hetom se Abe ishte në shënjestër dhe nëse vrasjes i tij veproi vetëm. Ai po mbante fjalimin në emër të një kandidati politik në një kryqëzim rrugor në qytetin jugor të Narës, kur u qelluan nga pas. Fotot nga ngjarja tregojnë të dyshuarin duke qëndruar pranë Abes disa momente më parë. Dëshmitarët përshkruan se kishin parë një burrë që mbante një armë të madhe duke lëvizur pak metra larg Abe dhe duke qelluar dyherë. Policia që po hetonte atentatin ka thënë se i dyshuari kishte inate kundër një organizate specifike. Sulmuesi i dyshuar, i quajtur Tetsuya Yamagami, 41 vjeç, besonte se Abe ishte pjesë e asaj organizate. Presidenti Amerikan Joe Biden ka thënë se një leg federal do të ishte mënyra më e shpejt për të rivendosur të drejtat e abortit, pasi ai nënshkroi një urdhër për të mbrojtur qasjen në abort. This was not a decision driven by the Constitution. Presidenti i Shteteve të Bashkuara Joe Biden e quajti një vendim të fundit të gjykatës lartë për abortin, i cili i dha fund të drejtës mbarkumtare për procedurën, një ushtrim të pushtetit të papërpunuar politik. Ai hapi rrugën për shtetet individuale të SBA-s për të vendosur nëse dhe si do të lejojnë abortet. Biden është përballur me presion për t'ju përgjigjur vendimit me veprime më të guximshme. Urdhri presidenciali në shkruar të premten pritet të ketë një ndikim të kufizuar për të zbutur disa nga kufizimet, por jo për të rivendosur plotësisht të drejtat e abortit. Biden ka pohuar se aftësia e tij për të krijuar të drejtat e abortit është e kufizuar pa veprim nga Kongresi Amerikan. A i gjithashtu vuri në dukje një raport të fundit të lajmeve se një vajzë 10 vjeçare nga Ohio u detyrua të udhëtonte në një shtet fqim për të kryer një abort pasi ajo ishte abuzuar seksualisht. Urdhëri i ri ekzekutivi Biden rrit mbrojtjen kundër dënimeve të mundshme me të cilat mund të përballen gratë që kërkojnë abort nëse udhtojnë nëpër linjat shtetërore për procedurën dhe mbron qasjen në mjete kontraceptive. Ai përfshin masa për të mbrojtur edhe qasjen ndaj ilaçeve për abortin. Urdhëri merr gjithashtu hap shtesë për të mbrojtur privatësinë e pacientit. Që nga vendimi i gjykatës së lartë për abortin gati 2 javë më parë, të paktën 9 shtete kanë vendosur një ndalim pothuajse total të procedurës me përjashtimin e vetëm që është rreziku për jetën e nënës. Shtetet e tjera tani po përpiqen të mbrojnë qasjen e abort në mes të sfidave ligjore. Sondazhi opinioni tregon se publiku mbështet gjerësisht ruajtjen e lishmërisë së abortit edhe në shtetet që tani më kanë ndalime. Të ndërruar shikues, me informacionet nga bota për përmbyllim këtë edicion të lajmeve bashkë me ekipin realizues, ju falenderojmë për vëmendje, miru pafshim.